Trajtimi i smundjeve kronike, sidomos end stage, është shumë i kushtueshëm. Ka vlera, sidomos për vendin tonë, ka vlera jashtëzakonisht e lartë. I kushtueshëm ju e niset nga niveli individi, por edhe në nivel shtetëror. Patjetër. Që do thotë sa i kushtueshëm është? Është i kushtueshëm nga referuar studimeve botërore, që janë të besueshme dhe që i detajojnë. Kam lexuar në një studim në Angli, vlera e trajtimit të sëmundjeve renale kronike ishte e barabartë me trajtimin e kancerit të gjirit, kancerit të mushkërisë, të kolonit dhe të lëkurës, që janë ndër terapitë më të kushtueshme. Po flasim për shifra, pra shifra, për mira shifra, po. Flasim pra kostoja vetëm e sëmundjeve renale kronike e trajtimit të tyre është e barabartë me shumën e gjithë kostos të këtyre kancerave. Ka një mesatare, ka një shifër mesatare? Se sa mund të jetë? Për në shifra botërore, në trajtimin e këtyre sëmundjeve është individuale sipas shteteve të ndryshme dhe referuar edhe studimeve të ndryshme, por që mbart pjesën kryesore të shpenzimeve të buxhetit të akorduar për shëndetësinë.